që të kalosh në, për shembull, unë shumicën e ndeshjeve, madje edhe kësaj, po nuk kam patur kohë mbrëm, sepse i pash edhe të regjistruara deri vonë, ndoqja edhe komentet, nuk e gjeta dot në versionin spanjisht. Pra, komentin e golit, sepse keni parasysh se unë jam pëlqej futbollin latin, dhe për fat mirë kombëtarja jon gjeti komentim shumë të mirë më në fund, një brazilian ose dy brazilianë. Gjete vendin, ku ta përmendesh? Dhe një argentinas, por dhe dua atë mënyrën e komentimit, sepse aty u vjen natyrshëm. Ndjen, po, e nxjerr shumë. U vjen natyrshëm. Pra, ne kemi kaluar nga komentimet e mbaj mend komentatorëve si Vladimir Grillo, Skifter Kliçi, që ishin komentator, si tem, ata edhe të ullin dhe moralin, ishte lloj mënyrës i komentit tyre. Kaluam tek Shako Hoxha dhe këta komentator tjerë që shkonin për teja saj që ishte, dhe kemi ardhur te komentatorët që i kemi çik të balancuar. Politikisht korrekt. I kemi të balancuar. Politikisht korrekt. Nuk e lë, le të themi, kabli i kufjes, sepse kam përshtypjen ndoshta çuar. Jo, do ypte në tavolin. Do ypte në tavolin. Po mirë, pra, ne të dy arrim ta kuptojmë të gjithë se e njohim myllin dhe nuk është se na bën shumë përshtypje. Jo, deri ai që është maksimumi. Ja, ti do shkote, po pra, ti ai. Po të lëshonte një fjalë për shembull, gol të gol se po mos ja shpirti. Nuk është ai momenti dhe s'besoj që. Po kërkoja një status të Jasir Hasanit, nuk e gjeta, e kam bërë që në kohën kur Jasir Hasani mori pasaportën e Shqipërisë. Pra ku ai ka ardhur me një dëshirë shumë të madhe. Unë e kam ndjekur në atë kohë tek Vardari i Shkupit. Më pëlqente shumë se më bënte përshtypje njëri që një shqiptar lunte për Vardarin, ndërkohë që Shkëndija okay, ato kohë vonte. Ishte koha që Vardari i Shkupit ishte skuadra e pushtetit në Maqedoni, ishte kryeministri Gurevski dhe një biznesmen filorus ishte sponsori kryesor dhe Vardari të shkelte me këmbë, shkoi dhe është skuadra vetme që shkoi në grupet e Europa Ligës në atë kohë, dhe më bënde përshtypje që një lojtar shqiptar të Vardari dhe ata e vlerësoni shumë. Dhe momenti që ai mori pasaportën në Shqipëri, kam bërë një status dhe kam thënë shumë faleminderit që ti na zgjodhe ne, do të jemi krenar për ty. Pastaj më bësh shumë qefi kur kam parë të Partizani, ku ka qenë Gega, sidomos atë kampion me Partizanin atë. Atë vit që dolën kampion, Gega pati vlerësimin e parë që besoi te ky lojtar dhe e kaloi peshën, sepse peshën atë vit ai ka marrë peshë shumë madhe Partizani. Por fakti që ne nuk e përzgjodhëm ose teknikët që kemi pasur ne përpara. Kjo është merit, po më thua Silvinjës tani totale, që e ndonë totale. Jo vetëm atit tan sepse trajneri i ekipit kombëtar nuk është trajner dhe selektor quhet. Në këtë prizëm para arsit e tij nuk e prekën, ai ka shprehur të, po të mos ishte Silvinjo ndosha nuk do isha këtu dhe nuk do të përjetoja këtë. Ai ka shkuar e ka marr nga Korea e Jugut. Të gjithë patëm një surprizim ku e gjeti, edhe ne ram në gabimin ton të paragjykimit, dhe jo vetëm që e mori, po e hodhi në fush titular. Edhe thotë është totale, është një nga pika tia të forta që, okej, ai prap nuk e shetë si arritje, sepse është më shumë des se që duhet. Ti do kërcesh dhe me të kam përshtypjen. Me Skënder Gegan. Me Silvinjo. Me Silvinjo. Me Silvinjo kam pasur në studio e Pepis dhe pisetën spanjisht. Prandaj mendova që po përmend të spanjishtën tani, thash po pa përmend për... Se nuk janë kualifikuar akoma për shkuar të kërcimi. Oha, kam baruar. Ndoshta në studio, ndoshta në studio live me Silvinjo një kërcim, da kisha bërë me shumë qef. Pati, kam baruar ai histori. Kam baruar histori. Kam baruar që kualifikimi jonë u sigurua që ndeshë me Polonin. Ne duhet të linim një skuadër nga... Qëtë sera vetëm shumë shkur për ata që na djegin se duket sikur për çfarë ka fjalën Gerti, për një kërcim timin me Debiazin në një program ku kërcenim të dy valla shqiptare, kam përshtypjen ka qenë po. Qëtë sera dhe para që na djegin se duket sikur... Vënd kemi mjaftushëm këtu. Vënd kam mjaftushëm me Silvinjo. Po, duhet mësoj dhe i valla shqiptare. Jo, s'ka nevoj valla shqiptare, mund kapësh një samba nga brazilianet ati dhe... Po mësoj Silvinjo pas taj, se unë këto samba... Po tani ka qenë shpesh në Brazil, ke kohë deri në dorë që mund ta praktikosh. Do ishte shumë e bukur kjo. Ajo gjë që më ka, si them, më ka befasuar dhe zbulimi i kësaj kombëtare përveç stafit drejtues, pra trajnerit dhe ndihmës së tij, patjetër është Jasir Hasan. Ne kemi një armë. Ka përkaj shumë përshtypje Hasani, ai ka gjithë komplimentat për Hasani, se do ta pyesë për një lojtar. Lojtari i fundit që mbaja mend që shënonte në këtë formë ka qenë Ardian Aliaj. Është një mbrojtës që ka shënuar 7 gola për kombëtarin. Shënuesi më i mirë i jonit është Erjon Bogdani me gjithsej 18 gola.
më thonë, kurse Ardiana Lia i ka bërë me ato goditjen nga distanca, është një goditje që e ka patur mbrapa dhe Alban Meha, po nuk luajti gjatë për kombëtare. Pra, Shqipëria duhet të gjejë, domethënë Silvinho i ka dhënë mundësi Shqipërisë të gjejë disa alternativa të reja për ta sulmuar Porton edhe kur ti nuk i afrohesh dot Portos. Për shkak edhe të kapaciteteve që ke. Dhe një nga zbulimet që është absolutisht merit e ti, shiko, ne kemi marë Yasir Hasani kur ai shkoi në Kore. Ai ishte në Hungari. Ne nuk e thrisim. Pra ne e thirrëm. Pra, shkoi edhe më larg akoma. Dhe aftësia tjetër besoi unë e Silvinhos dhe besimi që ka në publik. Unë kam parë ndeshje me Moldavinë dhe me zi kam gjetë bilet. Dhe kisha llogaritur që ditën e premte është luajtur në Prishtinë, Kosova me Rumaninë dhe mendoja që Kosova në Moldavi e besoj. Patjetër. Okay. Dhe mendoja që Kosova do të e kisha prej bilet në Moldavi para se Moldavia është më ke thënë që është zonë turistike dhe ke qeft shkosh domo. Para se të luash kam mirë, mirë. Në fakt kisha llogaritur që Kosova po të fitonte me Rumaninë, që ishte kundërshtar direkt, mund pretendonte për të shkuar në Europian, gjë që nuk ndodhi, dhe të nesër ishte ndeshja me Moldavinë. Dhe stadiumi ka qenë i tej mbushur. Ndërkohë, Silvinho është i vetmi trajner joni që e ka nisur performancën te kombëtarja jon direkt në ndeshje zyrtare.